Astrologjia vret besimin në heshtje. Çdo natë, miliarda yje ndriçojnë qiellin, të bukur, të largët, të heshtur. Dhe njeriu, që nga kohërat e lashta, i ka parë dhe ka pyetur: a kanë lidhje me jetën time? A flasin për fatin tim? A mund të më tregojnë të ardhmen? Dikush i përgjigjet po. Islami i përgjigjet jo, dhe kjo është çështje besimi. Astrologjia nuk është shkencë e yjeve. Ajo është pretendimi se pozicioni i yjeve dhe planetëve në momentin e lindjes së njeriut ndikon, përcakton ose parashikon fatin, karakterin, dashurinë, suksesin dhe vdekjen e tij. Në dukje, është e padëmshme, argëtuese, kuriozitet i thjeshtë, por Islami ja shikon thellë dhe sheh atje diçka shumë të rrezikshme, cënimin e teuhidit, besimit se vetëm Allahu di të fshetën dhe vetëm Allahu kontrollon fatin. Allahu thotë në Kur'an: dhe tek ai janë çelësat e të fshehtës, nuk i di ato askush përveç ti. Surja Nam 59. Asnjë yll, asnjë planet, asnjë shenjë zodiakale, vetëm Allahu. Dhe në një ajet tjetër, me qartësi absolute, thuaj: askush në qiell dhe në tokë nuk di të fshehtën përveç Allahut. Surja Neml 65. Kur astrologu pretendon të di të ardhmen tënde nga yjet, ai pretendon diçka që Allahu vete ka rezervuar ekskluzivisht për veten e tij. Profeti Muhammed a.s. nuk e la këtë çështje në mëdyshje. Tha me fjalë të qarta: kush mëson diçka nga astrologjia, ka mësuar diçka nga magjia. Sa më shumë të mësoj, aq më shumë më katon. Magjia, jo argëtim, jo kuriozitet. Magji. Dhe magjia në Islam është nga gjunahet më të mëdha, sepse lidhet drejt për drejt me shirkun, me shoqërimin e dikujt me Allahun. Profeti a.s. tha gjithashtu: ku shkon tek fallxhori ose astrologu dhe e beson atë që thot, ka mohuar atë që i është shpallur Muhammedit. Fjalë të forta, të rënda, të qëllimshme. Jo sepse profeti a.s. donte të tremte, por sepse dinte se kjo rrugë të çon larg Allahut ngadalë, pa e ndier. Dhe në një hadith tjetër, profeti a.s. foli për yjet me urtësi të thellë. Yjet janë krijuar për 3 gjëra: për të zbukuruar qiellin, për t'i goditur djajt dhe për orientim në udhtim. Kush kërkon diçka tjetër prej tyre, ka gabuar dhe ka humbur shpërblimin e tij. 3 funksione të qarta, të kufizuara. Yjet nuk janë orakull, nuk janë mesazhe, nuk janë dorëzan të fatit. Janë krijesa të Allahut, si guri dhe uji. Astrologjia pretendon se nëse linde në shenjën e dashit, je i fortë dhe i vendosur. Nëse linde si shenjë peshqyve, je i ndjeshëm dhe ndërues. Planeti Mars ndikon agresivitetin, Venusi dashurin, Saturni fatkeqësinë. Por Islami pyet me logjik: si mund të ndikoj një yll i largët miliarda kilometra te karakteri i një fëmije të porsalindur? Si mund të di pozicioni i Jupiterit nëse martesa jote do të jetë e lumtur? Ibn Qayyim el-Jawziyje, dietari i madh, e ka analizuar astrologjinë në pretësi shkencore dhe fetare njëkohësisht. Astrologjia është ndër besimet më të kota që njeriu ka shpikur. Yjet nuk kanë asnjë fuqi mbi veprimet e njerëzve dhe ngjarjet e tokës, përveç dritës dhe nxehtësisë. Dhe kush beson se ka fuqi mbi fatin, ka bërë shirk me Allahun e Madhërisëm. Imam Aliku, kur u pyet për astrologjin, tha me qartësi: është nga llojet e fallxhorisë, dhe fallxhori, edhe nëse thot diçka të vërtet, nuk i besohet. Shej Ibn Bazi, muftiu i madh i shekullit e 20, dha fetva të qartë: leximi i horoskopit, qoftë në gazeta, revista apo internet, nëse bëhet me besim se ato ndikojnë fatin, është shirk i qartë. Nëse bëhet vetëm si argëtim pa besim, është mëkat, sepse mbështet dhe promovon atë që Allahu e ka ndaluar. Sot astrologjia nuk vjen me petkun e vjetër të magjistarëve. Vjen me aplikacione të bukura, me faqe interneti moderne, me personalitete dhe tipar të paraqitura me humor dhe ngjyra të rrejtëse. Çfarë shenje je? Bëhet pyetja e parë e njohjes. Ja krep. E kuptoj pse je kështu. Bëhet justifikimi i sjelljes.
Sheikh Salih El Feuzan, dietari bashkohor, ka paralajmëruar: astrologjia moderne është më e rrezikshme se ajo e lashtë, sepse vjen e maskuar si argëtim dhe kulturë. Njeriu hyn në të duke qeshur dhe del me besim të dëmtuar pa e kuptuar. Dhe kjo është pikërisht urtësia e paralajmërimit profetik. Profeti alayhis salam nuk tha vetëm mos beso, tha edhe mos mëso, mos lexo, mos përhap. Sepse çdo hap drejt saj është hap larg Allahut. Kundërvoni astrologjisë nuk është supersticion, është tauhid. Besimi i pastër se Allahu dhe vetëm Allahu di të ardhmen, Allahu dhe vetëm Allahu kontrollon fatin, Allahu dhe vetëm Allahu meriton t'i drejtohesh kur kërkon udhëzim për jetën. Allahu thot: dhe me Allahun është çelësi i çdo gjëje të fshetë. Nuk i di ato askush përveç ti, dhe ai di çfarë është në tokë dhe në det, dhe asnjë gjë nuk bie, veçse ai e di. Surja An-Nam 59. Asnjë gjë, jo vetëm fati yt. Kur njeriu e kupton këtë, nuk ka nevojë për horoskop. Kur e di se Allahu i di të gjitha, nuk ka nevojë të pyes yjet. Kur beson se Allahu është planifikuesi i madh, çdo shenjë zodiakale zbërthehet në asgjë. Yjet janë të bukur. Admiroje krijimin e Allahut. Lavdëroje atë që i krijoi. Por mos u mbështet tek ato për fatin tënd. Mos lexo horoskopet e mëngjesit. Mos thuaj jam kështu sepse jam Luan. Thuaj jam kështu sepse Allahu më krijoi kështu dhe unë mund të ndryshohem me lejen e Zotit. Allahu dhe vetëm Allahu mban librin e fatit tënd. Dhe ky libër nuk lexohet nga yjet, nuk interpretohet nga astrologët, nuk zbulohet nga aplikacionet. Zbulohet vetëm kur i përulesh atij që e shkroi 5 herë në ditë me ball në tokë. Atëherë dhe vetëm atëherë fillon ta kuptosh fatin tënd, jo nga yjet, por nga ai që i krijoi yjet.